Edhe pas përfundimit të rikonstruksionit të gjimnazit Havzinela, procesi mësimor për nxënësit e këtij gjimnazi sërish nuk u zhvillua. Drejtori i zyres vendore arsimore, Albert Muja, kërkoi që gjimnazi të hapet së më shpejt në mënyrë që të mos pengoj procesin mësimor. Mësimi po zhvillohet mas dreke dhe kemi shpesh herë ndërprerje të energjisë në të di shkolla dhe në duhet që të kalim në mënyrë urgjente të gjimnazi që është përfundu Kodina dhe po pajisit. Pjesa më e madhe e pajisjeve ka ardhur, po neve na kërkohet që kjo Kodinë të merret ndërzim nga bashkia. Ndërkohë, nga operatori shpërndarjes energjisë elektrike kërkoi sigurimin e energjisë elektrike gjatë procesit mësimor në të gjitha shkollat. Siç e dini ju, të gjithë notat hedhen në SMIP dhe regjistrimi që është bërë nëpërmjet Albanias. Kjo mungesë e energjisë pastaj do të sjellë vështirësi edhe tek pjesa e mësuzve për të punu në kompjuter, për t'i hedhë këto pranë shkollave. Nuk e di problemi për shkak kanë kontrat, as kanë kontrat, por neve na intereson që procesi të vazhdojë normalisht dhe mos kemi këtë lloj problematike. 1.3 miliard lek është vlera e këtij investimi dhe financohet nga Ministria e Arsimit dhe Bashkia Kukës.